3 miliardë e 375 milion lekë është dëmi financiar i shkaktuar nga administrata publike gjatë vitit të shkuar. Vlerën në lekë ka bërë njësia e auditimit të brendshëm në raportin vjetor të këtij institucioni, i cili varet nga Ministria e Financave. Në raport bëhet e ditur se shuma e cila llogaritet në miliona është regjistruar si dëm në procedurat e ndryshme që kanë zhvilluar punonjës dhe institucione. Shkeljet më të shumta janë vënë re në prokurime, koncesione, paga, investime dhe procedura të tjera. Krahas vlerësimeve mbi ekzistencën dhe funksionimin e sistemeve të kontrollit, auditimi i brendshëm ka evidentuar gjetje në fushën e menaxhimit financiar, të shprehura në vlerën e dëmit ekonomik që konstatojnë në shumën rreth 3 miliard 375 milion lekë dhe paraqiten sa më poshtë. Shkeljet disiplinës financiare në shumën 480 milion lekë, evazion fiskal në shumën 2 miliard 783 milion lekë dhe mungesa dhe dëmtime të tjera në shumën 112 milion lekë. Viti 2010 ka njohur dhe rritje të numrit të kontrolleve. Drejtues të auditit kanë vënë në dukje se ka nevojë për infrastrukturë dhe njerëz të kualifikuar. Si problem kryesor në performancën e institucioneve është lëvizja e shpeshtë e stafit të kualifikuar. Sipas drejtorit të auditit Muçeku, shumë krerë institucionesh ndërrojnë për arsye politike apo të tjera ekspertë të kualifikuar, duke krijuar performancë të dobët në punë.